Ministria e Jashtme Turke paralajmëron se lufta në Gaza mund të përshkallëzohet pas sulmit të Iranit mbrëmë si hakmarrje për një sulm Izraelit ndaj ambasadës së tij në Damask në fillim të këtij muaji, sot. Ne po i komunikojmë qartë mesazhet tona udhëheqësve iranian dhe vendeve perëndimore që kanë ndikim mbi Izraelin, duke bërë thirrje për ndalimin e përshkallëzimit, tha ministria. Ne do të vazhdojmë të punojmë për të parandaluar një proces që do të dëmtojë në mënyrë të pakthyeshme stabilitetin e rajonit ton dhe do të përkeqësoj konfliktet globale. Ministria shtoi se të gjitha zhvillimet po monitorohen nga afër, ka raportuar Al Jazeera. Më herët, ministri turk i punëve të jashtme, Hakan Fidan, në një telefonat me homologun e tij iranian, Hossein Amir Abdollahian, ka theksuar se Turqia nuk dëshiron ndonjë përshkallëzim të mëtejshëm në rajon. Sipas informacioneve të marra nga burime diplomatike, kryediplomati iranian në telefonat tha se operacioni hakmarrës kundër Izraelit ka përfunduar dhe se Irani nuk do të nisë një operacion të ri nëse nuk sulmohet nga Izraeli. Amir Abdollahian gjithashtu tha se nëse Irani sulmohet përsëri, atëherë Teherani do të japë një përgjigje edhe më të fort këtë herë, shkruan Anadolu, ndryshe, Irani lëshoi një breshëri dronësh dhe raketash drejt Izraelit si hakmarrje për sulmin e 1 prillit në Damask. Sulmi në Damask vrau 7 zyrtar ushtarak iranian, duke përfshirë një komandant të lartë dhe tërhoqi reagime të ashpra nga zyrtarët e qeverisë iraniane, të cilët u zotuan për përgjigje vendimtare, siç raportohet. Ushtria iraniane lëshoi më shumë se 300 dron dhe raketa në një sulm që zgjati disa orë, shumica prej të cilave u kapën nga sistemet izraelite të mbrojtjes ajrore.